Shkencëtarët kanë zhvilluar një test gjaku për të diagnostikuar sëmundjen e Alzheimer, pa pasur nevojë për skaner të trurit ose për ndërhyrje të dhimbshme, ku një mostër e lëngut cerebrospinal merret nga pjesa e poshtme e shpinës. Nëse rezulton efektiv, testi mund të mundësojë diagnozën më të shpejtë të sëmundjes, që do të thotë se terapitë mund të fillojë më herët. Ky zbulim pushton shpresat për një mënyrë më të thjeshtë dhe të besueshme në diagnostikimin e kësaj forme të sëmundjes mendore në të ardhmen. Alzheimer është forma më e zakonshme e demencës, por diagnostikimi mbetet i vështirë, veçanërisht gjatë fazave të hershme të sëmundjes. Sëmundja Alzheimer shkatërron qelizat nervore të trurit. Ajo shfaqet kryesisht në moshat e avancuara dhe shoqërohet me dobësim të aftësive të trurit dhe rregullim të kujtesës. Pllakat e formuara nga depozitimet proteinike në nivelin e trurit shkaktojnë rregullime të folurit, rregullime të menduarit dhe rregullime të kujtesës. Substanca të rëndësishme që transmetojnë ngacmim në qelizat nervore të tilla, si acetilkolina, nuk mund të prodhohen në sasi të mjaftueshme, duke shkaktuar në këtë mënyrë dobësimin e aftësive të trurit. Me rritjen e jetëgjatësisë, veçanërisht në vendet e zhvilluara, shkalla e hasjes së kësaj sëmundjeje është rritur shumë. Kjo ndodh nga që rreziku për zhvillimin e sëmundjes Alzheimer rritet me moshën. Megjithatë, njihen edhe disa forma të trashëguara të saj, që janë të rralla dhe që mund të shfaqen nga mosha 30 vjeç. Profesor Thomas dhe kolegët e tij në Barbotën përqendruan në zhvillimin e një testi gjaku, i cili bazohet në antitrupa që synojnë të zbulojnë një formë të veçantë të proteinës, e cila është specifike për sëmundjen e Alzheimer. Zhvillimi i një testi gjaku të besueshëm do të ishte një hap i rëndësishëm përpara. Një test gjaku është më i lirë, më i sigurt dhe më i lehtë për të administruar, ndryshe nga skaneri, që ka kostum më të lartë. Hapi i radhës do të jetë përdorimi i testit nga shumë pacientë, duke përfshirë ata me përjardhje të ndryshme racore dhe etnike, dhe ata që vuajnë nga faza të ndryshme të humbjes së kujtesës ose simptoma të tjera të mundshme të demencës. Rikujtojmë se shkencëtarët skocezë kanë zbuluar se sëmundja Alzheimer preket e delfinët. Studiuesi nga Universiteti i Edinburgh, si dhe nga Instituti i Kërkimeve Moray Dune, studiuan trurin e 22 delfineve, të cilët ishin gjetur në zonat bregdetare të Skocisë.